Ajo që duhet të ishte një ditë e gëzuar ka përfunduar në një tragjedi të pesfisht për familjen Vrapi në fshatin Suk të komunës Trum në Fier. Sot, 17 vjeçaria Merushe Vrapi kishte ditën e fejesës, ndërsa Xhaxhaj Bajram Vrapi, 73 vjeç, nuk i ka kursyer jetën pasi ishte kundër kësaj fejese. Nga plumbat mbeton të vrar Xhemal Vrapi, Besim Vrapi, Drita Vrapi dhe Merushe Vrapi. Banorët e fshatit dëshmitar të ngjarjes tregojnë se 73 vjeçari ka dashur të vras edhe të shoqen, por kjo e fundit ka arritur të shpëtojë së bashku me nipin 13 vjeçar Denisin, vllai Merushes, falëndimës së fqinjve që i kanë strehuar në banesën e tyre. Dëshira e fundit e Bajram Vrapit pas kryerjes së krimit ishte një telefonat me vajzën e tij që jeton në Greqi që nuk u arrit të realizohej. Autori është rrethuar nga forcat e policisë në një armë me misë rreth 800 metra larg banesës dhe pas tentativave për të dorëzuar i ka dhënë fund jetës me armën e gjallë që kreu krimin. Ka armë, ka kërkuar mua. Donet numër telefoni. Për shembull, vizë, që më ofert do të flisë me çupën në Greqi. Fla, e kemi ofert në Greqi jam. Pa i thashë bëra me, ndodhi çfarë ndodhi. Ne kemi një armë. Jo, armë sa japë. Por ne çfarë do të flasim me të tamë, ne vetë sa vitin dot. Morëm me Greqi nuk na doli. Morëm me teca të tjerë, foli me një dy veta, thamë ne nuk lidhim me Greqin atë. Momentin u luta prap. Po ne më marrëm. Jo dha ka vendosur vetëm kimi atë. Dhe patëm në fillim mirë se dhe mua madhë të armë, por nuk e kishte gjën fare. Pastaj do të çka ke thashë, jo unë s'kam më vera që më profundova jetën timë këtu thaj. Ne mori armën, iku nga 15 metra, e vuri në gushtin dhe shkrypi me anë të një leve. Për momentin ka kaluar depresion sipas të dhënë që imi dojë që nuk donë dhe fjo është qupa atit. Po pëse s'donë dhe ta? Po këte aje di që i mori me vete ato. Aje di edhe një profundoj. Se di një, ati mes misi. Po nuk ka pasur në një problem para që ta dim dhe ne si komunitetu ta mirë e veshë dhe këta pun që të mirë masën. Të thamë njës, do bësh një tembërsirë, thasë do fjo i mbesën, ta bej unë, thashu, ja bera. E kam në shpi, shoqen e strehuam, se a i na doli me teket, ne ikëm nga shpia të gjithë, se doli në rrug me teket. Shoqen kërkon, dhe i pa të shoqen e futi kjo e kyqi brenda. E shkrim familje dhe ashtë. Ata din, nuk di gjë, ne jemi tant vlezër e kushërinj. Ngjarja e rënd ka ndodhur rreth orës 8 të mëngjesit të kësaj të martë dhe me vrasjen e Bajram Vrapit, çështja është mbyllur për policinë e Fierit, ndërsa pista kryesore është konflikti prej 3 ditësh që ishte krijuar mes familjarëve për fejesën e mbesës, duke qenë se nuk i kishin marrë mendim autorit të krimit.